Gjykata speciale me Selin në hadë vazhdojnë të jetë një nga temat më të rëndësishme në opinionin publik në Kosovë. Në hadë, për, për, dy ditë me ratë, ka qëndruar edhe njerin nga e prore të UQK, zotri Sadik Halitjaj, cili ka qenë zëvendës komandant për rajonin e pashtrikut për për mënyrën se si ajo ja është marrë në pyetje, punën e gjykatës speciale dhe tema të tjera të cilat ndërlidhen me UÇK-n, e kemi të ftuar vet zotin Sadik Aliti Ah, i nderuar Mirserda. Mirserda Gjeta, përshëndetje për ju, përshëndetje për shikues të juaj lexues. Faleminderit. Do doja tani në fakt para se të fillojmë edhe intervistën, falet pak edhe për kontributin e juaj, por doja t'ju pyes për angazhimin kryesisht në UÇK. Kur ka nisur dhe si ka nisur? Për nuk që kë me ramin e komandantit lëzëndar, Ademija Shari, këm bë kërkes për me ardhen në Kosovë, kam qenë në Zvicër me statut të njëur të azilantit, atje e pas familjen, kështu që deku mu ka bëhen mundë që me ardhë, ka qenë fillimi i qërshorit 1998. Edhe në vitën 98 e keni njësë dhe zyrtarisht angazhimi? Me 7 qërshorë, ditlindjën e kam, atë ditë jem futë në Kosovë dhe në kanë pritë me batara armës, kështu që e festova dit lindjën. Pa shtrik. Si ishte ndjezia me krem të lindjen me një rathonë në ndryshë në atëko? Me thonë drejten, po flashë lirë shumë edhe pse jemi para kamera, në fillim po në zekë trupu i pak, se ishin ato krismat e fuqishme me mortoja mitroleza, e mitroleza, edhe për hertë parë për balja, balë për balë me anë ishte një ndjesi që po për ta apërshkon të gjithë trupin, mirë po që duket në atë moment u hoqë friga, arriti që friga të largohi. Edhe aty kem pas damtun, Gjagosur, kem pas dhran, Hadziotin, Komandant Leshin. me kanë rrë dhe një kalit dhe metën armët që ishin nga rkura në të topi pa të tjere. Po do me thonë, atë datë jenë fut në Kosovë, në mojnë e pashtrikut kemi kalu, në lugisht kemi ra, të i brejmë qarë kemi stacionu dhe, nga aty në Drenaustra Ovesit, në Grykla Poshnikut, pastaj në Ja vorë për e aty të në Dëbërdëlan, në Dëbërdëlan një 7-8 ditë kemi në e aty, edhe në Budakovë kom thëmelu batalionin e dytë, me 26 qëshorë, 98 atë të të tës, jam thëmelu si asaj njësi si e ushtarake, sepse deri, deri me ardhen time, kanë qenë një të caktuar si së nofkave, të komandantëve apo të fshatrave, Herra parë që kemi bojnë batalionet e para që jenë bojnë, jo vetëm zonën e Pashtrikut, përndoshtë ta në për gjithë Kosovën, jenë me 13 qërshorë të 9 të, të ës në Drenos Traoveci, tre batalioni e temeluar. Sa so, ka morë ku prej kur keni ardhë në rullin e ushtarit, dirit kur e keni morë pozitën e zëvendës komandantit pastaj në zonën e Pashtrikut? Pa, komandant do dëmë thonë, komë qerë për e të batalionit me 26 qërshorë një 1998-ën, Pastaj, këm qenë e, ndimës komandant për nën zonën dhe zonën për qështje morale politike nivellit e nën zonës pashtrikut, nga nëndori 98, dërsa prej 16 marsit, këm qenë zavens komandant i zonës operativit pashtrikut, deri në fund të luftës. Zëtëja Litiat, përfollet për, për luftën, njerëzve ju të riuën përshtypje të ndryshme. Si ka qenë jetajua juaj në atë kodë, dhe të thëtë, Uh, si ka qenë më nxjesi mënyra, çysh ka qenë në ditë e juaj anë kohën e luftës, ndoshta për njerëzit që kanë dilemë dhe nuk e dinë se si ka vepru UÇK-ja në një zonë caktuar për shemb. Lufta është një gjendje jashtëzakonshme, o lufta është një gjendje ku mund ndodhen edhe padrejësi të madhe në botë. Është jetë jashtëzakonshme, shumë herë pa bukë, shumë herë pa kryp, pa ujë, shumë herë në të e shi, shkeku strehohesh. Me orë të tëra, me orë të tëra, kime qëndru në pikat të vëzhgimit, në pikat të rezistences, nuk kemi pas në armë shumë edhe nuk kemi pas ushtarë shumë për më ndru me ndrime se që i kanë ushtarë, ushtri të regull ta. e qonë një tog e këthe tjetër, e qonë një kompani e këthe tjetër. Ne ata që kemi qenë, kemi qëndru në dështë e katëror, në vijat e zjarët, në transhe, në shi, në loqë, Po, si do qoftë, lufta i ka atë dhe onë të veta. Ne moralisht kemi qenë shumë përgaditur edhe shumë të gëzum që kemi ardi të lufta. Se unë kam një vëpërmëtari, si bisedum gjatë rrugës 45 vjeqare në vëpërmëtari për qështën kontare, gëzimi madhe konë kër kemi ardi të lufta. Edhe mirë që kemi ardi të lufta, se pa luftë nuk do të ishëm të lirë. Kem pas pasoja, kem pas dëvram, kem pas plagosur, unë vetë jemi plagosur me 7 plagë kemi shumë dëshmorë, dhe veç në vëzhë zona pashtrikut ka 576, eh, 576 dëshmorë, ka 1.160 invalidë. Ashtë lufta, ashtë diçka e eh, jashtë zakonshme, vetëm ata që kanë përjetu mund të adinë, po i ka dhe rezultatet e vete, ka gëzimet, janë betejat e fitume, Kemi për pas... këto deshta më vjet. Ë, cilat kanë qenë ato momentet për shembull më të vështira edhe momentet më të lumtura ndoshta në karrierën që keni pas uh, si zëvendës komandant i kësaj zonë? Po më të vështira janë kur ti je detyruar me durt tua ta varrosh shokun më të mirin ton. Dëshmorin. Kësë raste kemi pas shumë herë, janë shumë momentet të vështira. Je takort me vdekjen. Vdekja dhe jeta nuk ndajnë ma shumë se një qime flokë. Këtu që është të vështirë shumë, dërsa ma i lumë të nështë në momenti pas asaj vështërësia ashtë modhe, kur ti dy kamiona ushtarë tanë miku i qënë ajerë, për një herë fillon konga dhe ma një hakëmorë për një moment e në vronë mendimin nga i dhërimi malë në gëzimë, sepse fitoriat imponohet që të gëzohesh. E këto e në momentet veçanta cili ka qenë duhet ju pyet pak për bashkëpunimin me shtabin e përgjithshëm. ë a kanë qenë kontaktet për të përditshme, të përjavshme, në çfarë forme janë realizuar ato? A keni pas ndonjë bashkëpunim? Bashkëpunimi ka qenë normal, mos më pas pas hierarhi, se shtobi i përgjithshëm ka qenë organ suprem i uçk sepse normal që shumë kanë këshilli kontor i sigurisë organ suprem me presidentin, po atëherë presidenti dhe qeveria e tashme e eksilit kanë qenë fiktive. Kështu që për mësë me thonë kanë qenë anti luft, s'kanë qenë me luftën, luftën e ka organizu dhe ka dhe shtabi për gjithë. Mirë po kontaktet me shtabin kanë qenë të vështira, sepse shtabi për gjithë shumë ka, kanë vru vendet shumë, në Likoz, në Kleçk, në Malapolës, në Nishor, në Kravasari, në Shqipëri, në vendet ndryshme, që ka qenë shumë shtirë të takosh, për shumë një letër, një kërkes, një shkres të dërgosh, ke mund të adërgonë për mes koririt ose për mes formav të mirë për përgjegjen ke mund të amoresh mas tri ave, mas një muj, sepse nuk kanë dodo gjithmonë gjithmon njëzit aty. Ke shku të takosh shefin e shtabit, do shta se ke gjithë fare, ke taku dikon tjetër, ke gjithë komandantin e përgjegjshme, ose ke gjithë një zavens, ose diçka, do shta veqëroja ti ke po. Kështu që ka qenë, e, edhe lufta ka qenë luftë levizë, mobile, pikrisht duke qenë lufta mobile, në gjdo ditë jenë rru pozicionet, herë i kemë marë pozicionet ty, ty në herë të ata tonat, nuk ka qenë mundshme për qemë me pas një shtab statik, një shtab ku ke mujtë me marë vendimet, kur duhesh me që raportet, kur donë me marë protokoll, me marë në nëshkrimi, në këto gjona, këto dhe i kërkuaj në datat hagës, se sa ka qenë ajo, lidhëshmeria për të matë peshen e mëzveprimit të uhezve të uqëkës. Kur i përmendit fshotrat, e dëgjove dhe fshotin budakove, dhe është kjo vend që tash përmendit në aktakuzën në rastin dajtho, që do të thëtë prokuroria në hakë pretendën që në këtu fshatra budakove semetisht ka posur qendrat të ndalimit. A ka posur qendrat të tila, zëtë e Budakova si dhe ashtë përmenet si legend dhe rezistencës për një vit, koma sërbit s'ka mujtë të shkelatit. Fuqia në mikës ka mund të athej Budakovën kur, flamurin Budakovë së shtu kur e u që kësë. Janë një tri pika në zonën e pashtrikut, Kleçka, Budakova edhe Zatri që se kanë ullë flamurin kur. Zonat ndalimit nuk ka pas, jo veç aty, po unë jemi sigur që s'ka pas në gjithë Kosovën, sepse nuk kemi pas një urdhër tjilë për të kryuar burgjet, përshkak se nuk ka pas ligjën atë ko, edhe me paspunu me ligjet e anmikut, nuk kemi mund të punu me ligjet e anmikut, sepse në që ligje i kemi, i kemi sulmu dhe kena luftu kënë aty në ligjeve. Për ndryshë ka pas as gjukac, as prokuror, as avokat, dhe mëndonë ka pas infrastruktur fizike, po as ajo humane, kështu që masat matë ma që kanë mujtë më marë ndonë një ushtarit, ose dikuj tjetër, bjëdhon një vrejtje, me heqë armen për një javë, dy javë, Preja nuk këmë pas rast preja dikan, po ka pas mundësia edhe mja heqë simbolin e uqëkës, uniformën me preja shtu uh, për uqëkës. Para se të dalë të tema të rësore në lidhje me procesin që e në marë në pytje në hotë, duat edhe një pytje. Uh, Prokuroria në artatuzën e plëcuar tash, thot që uh, Pjestor të uqekves në këtu zona, pra në Budakov, në këtu qendrat të ndalimit pretendën, janë ndaluar persona që janë dyshuar se kanë bashkëpunuar me armikun e në këtë rast me Serb, bile thëtë që janë kështrajtuar dheri në metodat mujtë në zetë. Uh, a mund të naja për shnajt detaj ose një koment për, ju, për juve si zëvenc komandant e asoj zonë? Ja, nuk ka, nuk, ka, nuk ka asë teori, asë mundësi e tilë. Supozimet e prokurisë mund me qenë gjithmonë pretendimet përtej maksimales, përtej reales, nuk ka pas të drejt u shtari u qëkës, nuk ka pas urdhër kur të ndalët dikon. Kanë pas drejt u shtare të policia u shtarake u qëkës të verifikojt dikon. Edhe normal, ne, nëse nuk ishëm rrujt nga bashkëpëntor të anëmikut, që i qëmë kolaboracionistë, spion të anëmikut, ne ishëm spionun si njësi ushtarake shtarake sa kemi në këtë pikë, sa në atë pikë tjetër, sa armë kemi, sa ushtar kemi, kështu që janë miku, e kishë bo lojen shumë të letë për, për ate kundër neshë që kishë me qenë shumë fatale. Ne kemi pasë si obligim njërzor, moral dhe kur është folë në për brifingë, është thonën që e, nëse diku i dyshim të hynë në zonën e luftës, duhet verifikua dhe duhet largohet pe zonës. Jo të arrestohet, se s'ki ku e qënë. Për domi ma dhe është që ushtarë tonë edhe zakonisht, në përgjithsi në fjallorin Gjurës Shqipe, sidomos në Kosovë, thuet e komunalë. E komunalë e ka kuptimin në dalim. Në dalim e ka kuptimin e ke lidhë dhurt edhe mm -hmm. në bajtje e ka kuptimin e ke qënë burg. Kështu që duke dhe në ajë si është nali njëri në rrugë, është bo verifikimi edhe ka hecë ma të njëri e ka bo një sopë rrugë ose ka që të nuk di nocionet juridike dhe banë lapsusën e të shprejurit, se nuk ka pas rast që dhe në urdhur kërkun edhe unë, kom thonë edhe para ty një në hagë dhe sot për thamë juve dhe gjithkuj, nëse vërtetohet, verifikohet, konstatohet dhe gjindet urdhur nga unë, si komandant zonët, për ndalim ose arestim të dikuj, që nuk ka pas armë, civil, ju mosh madhore, apo pleq, cili do kombë shqiptarë sërbë, unë me jetë përgjigjim. Nuk ka pas. Gabime kanë mujtë me bo njerëzit, bojnë edhe sot, mm -hmm. se në sot kemi shtetë, kemi ushtrije, kemi polici, po këtu jemi në Prishtinë, për Prishtin mund me ndohë një krima, një vrasje, tash me morë komandantin e policisë të Prishtinës, me thonë në ndutë me shkarkuti ose jo kërëministrin se ka ndohë dhe shkanë për zërën. Të që punë e kjesërimit mujtë në zetë, do tët, uh, ke në të tëtë... Po s'ke posë mujtë në për vetë i mullohë, se përmë vje para kamera, po... Mm -hmm jem la me ujtë ftoft, jem la në në përbore, në për, për ku këm pas ujtë në zetë, jem la një herë në mujtë, s'ka pas ujtë në zetë, trajtim me ujtë në ato dhëtë, ato metode e në shpikura, ose të nga pala slave, ata kanë botë tërtura në binesë, unë këm qenë trijarë i burgosën, mm -hmm. ma kanë huve di, në dy ar, një herë më kanë qitë për përshkatim, ata kanë ditë mi bo këto gjona, mm -hmm. jo ne, nësë kem pas dhe tyrë, kujtë mi a bo ato me ujtë në zetë? i ka qenë me uniforma miku, dhe ka qenë për balë, nështë një kemi vra, nështë ka qenë pa uniform, pa armë, pa qka nga ka vytë, për shka duhet në tërtu. Na e munu, mi a imponua në mikut, që dhe ta me bo luftën e pastor, së kur ne. Ne e bazuar në konventën e Zhëneves për drejtat në luftë. Drejtat në luftë i parashë. Nuk i drejtë e robin e luftës me vra, të plagosën me vra, civilin me vra, fmim me vra, nuk i drejtë korat mi dëmtu, rafinerit mi dëftu, me hapë me hapë së mundi me vërani e zë masë, me kalë në masë shtëpia, janë regullat luftës. Bazuar në këto regulla u që këja, asë një se ka shkel, Që ka janë shkel Ka bo një, një veprim një një akallon, atina, ati e ka dhonë dy shuplaka atina atje për të kodrës, këj këne e ti se ke ditë ku që ka dhonë, o tash pëse se ke ditë. Ku ke mujtë na me kontrolu teritorit, kur ka qenë sikur lëkura e leopardit, dikun u që këtë, dikun forca serbe, dikun civil, dikun u që këtë, dikun forca serbe, dhe s'ke mujtë me kalu për i pjesës pjesë. Unë si komandant zonë, asë një herë hasë nuk jemë këthy, se më tha dikur që i shi pas daljes për i Shqipërisë që ku në kalu në përmes pashtrikut, mo kur s'ko ku mujtë me shku gjatë luftës hasë. Nuk o mund me shku në vri, s'ko mund me shku në kabash. Edhe shka ka mujtë me ndodhë, kur krejtë sërbet jenë konën, rrugë kryesori kanë pasë qytetet, Rauvecin, Prizarenin, eh, Suhareken, si kemi kaluna për një nësë onë tjetër. Dhe me thonë, fajsimi për mos veprim, duhet të bi edhe për shokët që janë atje, edhe për uthejsi të uqëka që janë në hagë, edhe për kondor qoftë se nuk ka pas kontrol, nuk ka pas mundësi kontrol fizike të terenit. A, për veprim, se kësha e kërkuj. Këbo veprimin, Baje. Zëtja Lidjo, e thash edhe në hyrje që jeni morë në pytje për herën e dy herën e por ma të sodi në intervistu këto, kurse tash në hagë. Që ka patë ndryshë për intervistës të port edhe intervistës dy tash? Për kështë kjo ku e filove të bisedën, ishte si shtojtë se akt akuzës që është bë bo për udheqen e u që kësë atje, që mbajnë ata. Kjo shtojtë ka përfësi Budakoven se me thishtën këto, edhe ka ndryshu se ka ndohen një nxarje në Budakov, në Semetisht, e spjegova, e spjegova që s'ka ndohë asë gjohë këndër liqme, u bindën që është ashtu, edhe shumë pyti tjera kanë bo, mm -hmm. jashtë asaj për Avesin, për Prezrenin, për Malisheven, mm -hmm. unë nësi që kom pasë një shtrirje 30% të Kosovës me, me, me 10.000 ushtarë, kanë pasë që kam e pyti edhe ata, po kam qenë shumë i sakë përgjegjë, shumë korekt, edhe kom ndjekë dhijen, e arsyshmeris dhe të ligjit që mos të shkeli ligjin dhe mos të jemi pa arsyshëm. Se nëse del se veç një moment ose një diçka të vogël dele pa vërtet e hum besimin edhe pas taj është ndomin tanë, ndomin e procesit e tërsis, ndomin e gjukatës, ndomin e Kosovës. Pra ju pëtën edhe për roste konkrete, dhe të të Shumë gjona kanë pyten, po kre, ato që kanë pyten ata, nuk kisha dasht një alaboru për zdyt, për shkak ju markuar shumë, po të gjithë ato e në zero. Të gjithë penale e në zero. A ju kanë pyten për shambull për bashkëpunimin me, ose komunikimin me thoqin e me të tjiret, a, a, a jo më përmen? Po, po, që si si në përmen, mm -hmm. që si si në përmen. Bashkëpunimi nivele, zonë, brigada, zonë, batalione, zonë, shtapë pashpunimi me personalitetet e uqekës, takimi, se herë ke po, ku e ke po, qëfar veprimi e në boq, si e në dhonë urdrat, a kanë dhonë urdur në herë, a keni dhonë raporte ju, normal këto pytje që bonë. Edhe unë kisha mi botë njëjtë. Si shte trajtimi atje? Shumë i mirë. Sinë shumë korekt. Korekt e më përgjegjë. Unë këshin pasë atë 200-300 faqe e, materiale, urdhra, përpozime, vendime që kemi bëna gjatë luftës, asë njeni nuk më um ngarkonte të me, me diska penale. Të gjitha ishën të bazura në regulore tona, zona jonë ka pas tri regulore, regulore në disiplinore, regulore në për objekte të rëndësis të veçan, regulore në rështore, ne jemi bazur në regulore tona. Edhe bazimin e diska që është e liqme, nuk mund me të nxerë jashtë ligjit. Kontaktët normal, që shkena mujtë gjatë luftës, dikun këna u të bashkë, dikun jemi ta ku bashk, dikun kemi hongër ku bashk, jenë shumë normale, po realiteti është që shtabi për gjithë ka vetëm dy urdhra, edhe ata janë urdhra publik, që ka dhonën për zonat, për brigadat, për gjithë të njësit e ushtrisë që i ndohat Kosovës, njeni është urdhri i mobilizimit për gjithë shumë, edhe tjetër një urdhë për kujdesjen dajtë civilve nga momenti i granatimit të NATO, se kanë ditë që forcat sërbe hakmeran edhe duhet të rujtë civilt zona pashtrikut ka pas bit 200.000 civil në nëmbrojtje. Divljaka, Kleçka, Krojmiri kanë pas 75 dhe 15 .000, 12 .000 në të dhe të mi. Lanishti 15.000, 12.000 në Panars, 8.000 në konë në molet e Domanekut, 5.000 në konë në Kabash, rrëth 4.000 në konë në grykët e Pagarushës. Ne kemë pas obligim, jo vëshë mi mbrojt ata me trupat tonë, me armët tonë, me jetën tonë, po edhe mi funizu, me uj, mi funizu me ushqim, mi funizu me ilace, me barna, me mjek, që edhe në luft shumë njështë, edhe në luft desin natyrë shumë njështë. Lufta i ka të gjithë. A është përmendë, zëtë jali mundësia që mund të kjetë naja të ustrejë, pasin në publik kanë qartullu informacionet në ndryshme, që pas gjërimit akt akuzës, mund të kjetë edhe akuzat të reja ose persona tjërë që mund të akuzohen për gjithë otës specialit. Unë jam shumë i bindun që s'kanë kur gjithë të reja dhe kjo nuk ka qenë reja kjo për bëdakohën asimetishtin, kjo ka qenë egzaurume, nga Oleksi një 1900, një 2002, 2002, unë e këmësu këtë rast pas 2002, shka ka ndodhë, pas që qenë morë në pytëve e Oleksi, shtu që Oleksi e ka pas përfundu, shka, shka gjetë gjohë, mm -hmm. ta kanë përvu dhe një herë me më spëgjojnë dhe qka. Mm -hmm. Por në të aspektin që mos do të kjetë akuzat reja, ndaj me e, unë jem 200% i bindun që nuk kanë me gjetë, mirë po edhe ndaj aty në që në mrena, apo të tjerve që supozohet, që dyshohet, nuk kanë, po edhe nuk janë ka kërkojnë mo. Pse e thonë këtë? Jenë, me qëllime, thash, jenë ka formësojnë atë fa, du me thjeshtu për shikusit ma letë e kuptojnë, kanë me ndu me bo një stokë zma dhe për del një kabës. Jenë të heqë atë të te për ta gjona se shumë dëshmitarë kanë shpifë për të fitu drejtën a zilit, për të fitu paraa për të fitu privilegjit që këtu për të hakmar me i natit njën të tjetërit, që në jemi kogja shumë primitiv në popull kem, që hakmarin e kem në gjak, për një hakmarje shpif shumë gjona, vishmi bo keqa të tjetërit, Tash kanë përfundua ato, bile kanë halin shumë ata dëshmitarës unë i gjojnë, kanë rruat adresat i ku në smundali, në din që du me dalë kështu para kamera, si unë që jem këtu, edhe fjala publike të lidhë për gjumë, s'ki ku nëse nuk je i sakt, nuk je nuk je real, ti manë përgjësi morale. Po i vindës edhe rosti, edhe rosti krenve të uqekës, ko gjosë që të dështoj prokuroria, dhe të ata... Unë jemi vindën, se ata njerë kanë proklamu 383 dëshmitarë, për këta u thesit që janë penja atje që janë të burgosër, ta shkanë ardhë me një nivel të 40 dëshmitarëve, Edhe ata jenë, disa jenë me shkrim, disa pra papirë dhe shumë pak për e real, realitet s'kanë me shpalosë. Asë gjënë që mund mi penalizu, sa kumë kuptu une, edhe sa për cjellë i stotë dhe për gjithë, se sa ka, më kanë thonë ata. Nuk ka dishka akuzë për veprime t'yne, ka për mos veprim. Ta shumë nuk e di sa janë këta shokë ta në shalaj për cjellën, të dikona t'je ka një tre programe që mundë mi përcjellë dhe atje. Unë kisha mi sugjeru në atë koptimin, mi, mi përësit, që të përpichen të argumentojnë të kalume në UQK-s, e jo të amohojnë, se nuk besohet. Nuk besohet që dhe gjatë më hovat. Kur e thatë këtë, mu të kret, më kujtu që në bisidin që kemi pas para se të thënin hog, më keni thënë që nuk dhe të merë një avokat. Edhe keni dhe një arsujetim që nga pak avokatët po dolin prej strukturës ose sozave se si ka vepru u që këja duke të nëtuar të imbrujnë klientët e tyre? Në një avokatët jenë të përshgjedhurit e kësaj gjukate. Ty në prokurorit e kësaj gjukate. Edhe si të tilë, nuk jenë ata që ti e zgjedhë avokatë. Më të kisha mërë ty avokatë. Po nuk lejohet. Duhet i licensu me qenë për tyre. Dhe i sa janë të përshgjedhurit e tyre, ata bojnë edhe dhe tyren në favorit të gjukatës e prokurorisë, Në atë kuptimin e bojnë dhe tyren, përmendojnë që kanë qeftë të stërgjata në gjonat, sepse paguen shumë një. Një avokat vendorë, sa kom dëgju unë, se unë si kom marrë ato, nuk kom pasa si farë logari në dorë, një avokat vendorë e ka 350 euro orën, e një i huje ka 460. Dhe ma në është veqora, bënë menë sa se sa ditë, sa mu shkojnë. Ata pikrisht fillimisht, kur i marrën klientët e vetë dhe i thëjnë atin qka, ti mbjullë e une flasë, ku duhet me folën thamë folë ti, ku nuk duhet ti nuk fletë, edhe kështu që ato seonës së të zgjaten pikrisht, pikrisht edhe për që ta kanë gjetën hapsirë për të zgjatë procedurat, seon është dishka pashemblët për historikun e jurisprudences botërore, që të maën në hetosi, të maën pa, pa formësim të aktakuzës para prake, dy vite pa u caktuan as gjukim, as pa u kompletu akuza. Bilesht që shumë që sharake kjo që doli për Budakoven akuz shtojc, që nuk egziston në fjallorin juridik, ka akuzë që rëdzohet, ka akuzë që ngritet, ka akuzë tre, ka me akuzën e vjetër që përpunot. Shtojc, nuk, unë nuk kom gjithë askon, kam juridiku, krym, e kam juridikun e krymë masterin juridik, dërsa diplomimin e kam në shkencët e sigurisë, po nuk kom gjithë kur një shprejet e që akuzë shtojës, shka shtojës. Në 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 veç të bëjmë të përbalë të mëndishka të mledhe, mëndishka materiale sa ma shumë, që të majmë sa ma gjatë në procedura. Këtu ka dështu edhe mbrojtja avokatët, pikrisht për këta së një, në këmdo ashtë me shfridzu shtetin e Kosovës, atë i pagun shteti, i e dyta në këmdo ashtë që si avokatit të më futë procedura pa dalshme, e treta shka kryesoria, për mu nuk e këm një vetën fajtor fare, edhe këm ditë jam fajtor, anëmi që ata nuk i kam. Ata përkërurë nuk janë të sërbis. Edhe nuk kanë, nuk kanë pretendim me të fajsu ty me gjdo kusht. Ata kanë pretendim me gjithë vërtetën, edhe unë jem i gashëm për të vërtetën, këtu, atje, ku do qoftë, Në fund, s'pak të ju thasht, tash më rjuhishnë këtë farë klauzulën, këtë nofken që keni vunë në dërmarje e përbash kriminale, në një individ që gabime, ka mundësi që ka pasë, një vite gjysë luft, dy vite, dy vite luft, shumë, qindra gabime banë. Ju thash po veshën policë, edhe pse em pension, thash për mënie që individin, po jo mi po 40000 luftëtar mi po ë ndërmarrje për bashkë kriminale. Edhe kush i bën? Një staf i ty në është me 30 antarë ose 40 gjukata, si ka legitimitet juridik një 40, i shpallin, 40 persona të shpallin 40.000 persona kriminelle. Ka posë shumë zërë, apo shambull që kërkujnë edhe shbërin e gjukatës speciale. A vlerësoni ju që do duhet të lihet gjikota të punoj në mënyrë që të zbardhet e vërteta apo edhe ju bëni pjesë të njerëzve që kërkojnë që të zhbëhet? Unë jam për atë që gjikota duhet të stopohet, ndalet, se shifet që ato pretendimet e Dik Martit kanë ra të gjitha. Arsyeja e themelimit të kësaj gjikote me rezolutën e Këshillit Evropian tani pushon, nuk ekziston ai arsye. Gjukata nëse punon pa arsye, edhe është themelu pa arsye, edhe është ngrit në bëjbazën e mashtrimeve nga slavet që është pagu dikmarti me miliona, sikur që pagu Kalle Delponte, është në për Gjukota të e Zvicës, thonë që 2 milion e ka, ja kanë dhonë për atë libri që ka shkru kunderu që kësë. Atëherë, pëse duhet vazhdoj gjukata speciale të merë në përkombë, të merë njëzit në qafë, familjet, ashtë larga tje, ma keqo për familje për ata që jenë atje dhe të imaj pa ku finë në netime pa pas mundësi të gjykoj. Unë jem shumë i bindun edhe mas reagimit e diramas në këshilin e Evropës, mm. edhe pas reagimit të Amerikanëve të bëjdenit e të këtyne tjerve, gjukata duhet të filloj të të marë formën e vetë të përmbyllë këtë proces, dhe përmbyllja e këti procesi me ndojë se lirohen këta udhesit e uqekës atje që janë ishë presidenti Ashim Thaci, Kadri Veseli, Recep Selimi, Jakub Krasnici, lirohen e, për që e ndërprerjes të procedura të matutieshme. Nuk e besoj që i lirohen si të pafajshëm, për shumë shka se pretendimet jenë që kanë faja për e tyne, nuk dojnë ata të binë poshtë për vetën e tyne, Tjetra është, janë qashtë të meqëm se nuk dojnë t'i i paguin, si të pafajshëm duhet edhe t'i të paguin, kështu që indërprejnë edhe i lëshojnë pa gjukim. Po për Kosovën edhe për u që është shumë e mire, që lëshohen këta të pa gjukuar, kur janë të pa gjukuar, janë të pa fajshëm, realisht, u që nuk denigrohet, nuk zbehet, lufta jonë vlerësohet, E vlerësimi u qëkës, larsia u qëkës, larsia luftës është e barabart me larsin e lirisë dhe pavarësisë të dhe o tonë. Shifre që farë presion e bonë, ku fundit të ashprej këtyne përfaqësuzve të Europës për verion e për targat e për atë për këtë. Kretë to, nëse dëmtohet të qëkëja, dëmtohet të atë dheo. Jenë shumë të lidhura. Pavarësia e Kosovës është baraz me fuqizimin e u qëkësë. Unë nuk ja fali asë dhejësve të uqëkës që kanë dhonë fjallë pa u shale, pa e me ndu fare, se nuk që kë nuk ka pas ma shumë se 15.000-20.000 veteran, kur dulen, kur dulen veteran paspar. shumë. Pikrisht, ndoshta politika ka qenë orientu me njëherë me zvoglu numrin e luftetarve, pas taj me onë të gjukatas atje dhe gjukatave këtu në vend, me e, gjullersu luftën, edhe me paracitur që kënë si një bashkibuzuk grupet vullnetarët të qytetarëve të fshatrave, dhe si e tilë mësme pas fuqin e vetë që kanë diku njërë tashësyshme për shlerimin e atë dheut në raport me ndërkontaret me natën. Pikrisht këtu mundët edhe të merë vrejtje dhe natën e ndoshta nga ndërkontaret, duke i thonë se pas këndi mu ju një grupë terroristët, ata pas kanë qenë thjesht një grupë, këtë qëllime kanë pas slavet, rusët, sërbet, kjo ju ka dështu, ndryshimi madhë bë me luftën e Ukrajin, unë është presoj se të mirat janë në drejtimin e shqiptare. Për numëni e veteranëve dhe procesin që është villu, dhe të flasën pas pak, për po duat ju pës pak për një tem që, për shambull, është shumë shumëndishme dhe vazhdimisht pra qenë se e përfullur në komunikimin publik, ka të bëjë për vrasit e pas luftës që i quajnë vrasit politike. Edhe njerëzit në të vetrast, si do mësë zyrtar të ledetres, kanë shpresuar dhe shpresojnë që me këto raste do uh, si të merret edhe gjykata speciale. Do të si komenton ju këtu deklaratat për vrasje politike të pas luftës? Gjykata e ka mandatin e vet prej 1998 deri në 2000, në 2001 sa ka. Edhe sigurisht kreç ka gjetur atë e saj që ka mund të gjojë ose do të gjejë, do të fut në proces, në proces procesim. Unë mendoj se vrasjet ma shumë duhet mi kërku mrena lojt, edhe duhet mi kërku vrasjet me interesa biznesi dhe amoraliteti. Për ndryshë, prej një lojt, lojt tjetër, nuk ka, ka pas veprim të tjilë, zbesoj që mund të ketë, ma shumë janë i natët në e shqiptarët mërëna lojtë. A më të mëtë përgjitë se uqekëja, për shambull për klime që janë kry pas kohës, për alishtë Po jo, ma shumë ke, të janë po uqqq... vëra njëzit e uqekës, edhe pas luftë. Ma shumë të Unë s'du të thamë këtu në, në, në kamera, po realisht e kam atjenë liber që do të aledzoni, si ka pas plane mu ekzekutu komandant të uqekës. 13 kemi qenë planifikun për likvidim deri me 30 në ndorë në të në Një për e aty në dhonë, kam qënë. Për e kujtë? Për e jo që kësë. Për e jo që kësë. <laughs> në mesin e këtë një rastë, vështë për shambull që për është rastë i komandan drinit. E di që e keni përmendë dhe e të lamlezunit dhe të lam janë, që keni thënë se u lejtësi, edhe strukturat e huaja e din, kush e ka të rujat krem. Drini është vëra 2000 bitën, edhe unë kam qenë shtab të përgjithshëm shef i GPS, përmardhën e ushtrakëve civile. Lajme në komorën në Staradran, një fshat ati ka i stogu, kom qenë me një tobimë dhe kom morë në hidhur për drinë dhe kom shku drejt për i tobimit në vërrim ati. Ashdam e që është vratë drini për shkakt kapacitetet që ka pasë. Drini ka njoft 4-5 gjutë huja dhe ka qenë i vetëmi shqiptarë i shkollum në ishë Jugoslavi, në armatën Jugoslavi, për ata shë shtarak. Po vërosja drinit mund të lidhet me, me bizneset që drini me hyrën në prizren filloj të merët ma shumë me joemin, me unë mikun, me kaloj jashtë, jashtë u që kështë dhe më thonë, me biznesi private. Tash kanë pasat ato konflikte edhe me një dhonër të vetin, edhe Njerëzit me interesat sa këtu në kanë mujtë me domtu drinin, po e ashtë shumë interesant ata që kanë orientuën drejtë Salive Selit, Alil Qadrakut, e, një grup njerëzë që u, u, u Majtenburg pa Udenu, që u dënu, se u lëshuvi pa faqshëm Salive Seli, ka morë sidam shpërblim 80.000 euro, ata dëshën me një farmënyre një pjesë të uqëkës mi avun këtë barë edhe mi eliminu. Një pje aty në, në akuzë dhe unë kam qenë. Edhe Jakub Krasi që ka qenë, edhe Fatmir Lima ka qenë, edhe Rgjep Selimi ka... Nuk di kush ka qenë. Qukur ajo u bo, qukur t'i shbo në i farë mitingu, në i farë për gjithë shme për me morë një vendim u vroni një njëri. Na jemi dëshmitarë të rëthona më gjarë, jetë anë kam su që njërzit vritën shumë sheho razi, shumë mund me ditë një person ose dy persona, ajo me ditë krejtë Kosova. Nuk është bo ashtu në atë njërë, po ata që kanë vro, me... unë besoj që janë të ditur për e u leksin, sepse u leksi ka thellu tani edhe matë ka gjërëmuën gjetje në aty në persona të mundë shumë që kanë vëra, edhe i din, i din kush i kujt ka qenë kjarë, kush kanë qenë ata, që farë armë kanë posë. Se nuk bët, se nuk konë një temë, se nuk bët publikë. Se nuk kushtu ato armë, kuj kanë blitë. I din gjitha e o leksi, po nuk e lenë këta, lenë me qëllim që na me zveti, të kemë një farë animuziteti, një farë urejtje, se duke urejt një një, një tjetëri, në gjerëm të shpikum shpikum e, dhe prime gjonat palishme të padrejta që ma shumë këtu në këtë rast e, jenë morë njëzit me me montaj, me montimin e akuza me shpikje në akuza me shpifje se sa me dishkat vërtet. E përmendët numrin e veteranve, dhe thatë që keni qenë kritik kur ishe prur kanë thënë që nuk ka pos më shumë se 15.000. Do duja ty pës në këndvështrimin të i të dënave që i keni. So ka qenë umre real? Unë e më sigurët për ato që flasë për zonë pashtrikut. Për këta tjertë mund të tjertë të flasin, po është shumë jo reale të thëtë për shemë një numër e, Jakub, Krasnic. Jakub Krasnici. Jakub Krasnici pej zyres dhe vetë, të një zyre tjetër, po se për një vend, një vend tjetër ka mujtë me dalë, po reshtë ma shumë se 20 ushtarë shtarë si ka po. Vetëm kër i ka rështu të ajo një sin speciale a që ka pas gjashtë të dhe që ta nëse i ka po për dritarë të shtabit për gjithë shumë. Tjetër ka thonë Recep Selimi, cili ka qenë inspektor që ka pas 4-5 ushtarë me veti dhe ka qarkullu në për zona, për koordinim, për volumtim të rjedhave, të organizimit të zonave ka dhonë një kontribut marë, ku i ka bo vijat në në zona, po për numër të shtarve, a ka qenë me një pik të luftimit, ku kanë qenë një brigada, dy brigada, një bataljona. Nuk, nuk e di... Po dik. numër të ka po, LZTQ, për ka thonë në dhe zëti qiku, për shemë bërë. Po jo, është e për afert fare. E qiku të është diska tjetër, krej që se kësha thonë për agamera, po me gjitha shumë për manipulohet. Mm -hmm. Qiku, që atë në shkrim që ka bërë, të kërën e mlelë. Armë të këforit ljë, dhe dhe i thërën të atë këforit, së përna bëjnë armë, Tash mund me manipulu t'i me këtë të dhonat mija. Sot sa i kanë dhon, sot dejt që tash 15.000. Sot përshko më shumë. A një apëna në nënshkru në pëmë, rëtët, përshko në nënshkru 15.000. Tash kopën për atë në nënshkrimin se sa... So ka numri, zëtjale, sa ka qenë numri, Zotja Letja? Sa ka qenë numri. A të herë në, në luftë, kënë shtirë me ditë sa so ka qenë numri, po unë këm qenë në dhe në gje për ashtë mas luft që ndërzu për gjitha zonav, ka pas dikun rrëth 37.000 rrët luftetarë. Mirë po, tash nuk kanë qenë kretë të videntun në për gejat, genishi, ko qenë për ato. Për shemë të nan, në zonë pashtriku të majtë ma mirë administrata. Nuk në ka levizë shumë një 700 ushtarë kanë ndryshu prej listës që është dërzu e, luftës në shtabë të mëkës, të verifikimi i komisionit qeveritarë që një prej aty në antarëve kom qenë dhonë, që kemi bë verifikimin. Zona Pashtrikut i ka 8.746 ushtar, i ka në mesin e tyre invalid, dëshmor, pjesëmars, pjestar, të internuar. Dëmonë këtë kjo, kjo përbërja është. Dërsa zona tjera, si mas aty në që i kanë ditë ma mirë, nuk ka pas formë, nuk ka form tjetër, e mundshme për me i zbarthyjen edhe për me i ditë për posë gjëngjirit komandus. Unë nëse ty të kom pas komandant brigadet, thras ty me gjithë komandantët e batalionës brigadet të tonë dhe të kompanive të togjë dhe mbaj një takim ku i bojmë verifikimin e fledve të aplikacionit. I thirëm me zonët malë, ashtu ka ndodhë, qeveria të në sala, jenë thirë 4R, 4R, ka, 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 ka dalë një komandant batalionin një, një kompanisë, ka thonë une, jo ka qenë me ne, Ata kemi në nëshkru, ka hecë. Kanë dalë, kanë thonë, se njojmë këtë njëri, ajo është hekë. Pas taj me ankesa, ka morë 4-5 deklerata tjera, 20 në nëshkrimet tjera, ka ardhë u me ankesa, u bo prapë. Pse u, u bo prapë? Edhe pse u bonë shumë? Fajet kryesisht jenë dërhyrjes politike, që politika ka dashtë një bëma dhe ministrinë e mbrojtjes, edhe atatë fondit të 3%-shit, me i futën si veteran të luftës, edhe janë futë, janë 4.500, dhe në tjetër në onë jenë barazuën vlerat e luftarëve të operacioni Shigjeta, për shemë me 2 avdit, 3 avdit luft, me luftarën që ka qenë një vit, 2 vit e luft. Edhe këtu të një ajo shumësia, disa kanë i kanë shku e në rikëthy, disa si janë rikëthy, disa që kanë fillu kanë shku dhe në shtatorët në atë të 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 Prishtatorit, për shambull një si avrinit, rao vetë që shumë kanë ra, me 2, 3, 4, 5 shtator, edhe nuk jenë bashku, mo jenë bashku një të reja. Dhe tash, dy fishi bëhet, ku një nga po lik, Kosovën, vjen po tjetër, numëri kishtë ato bëhen dy fish. Po prej politikës ka mujtë me ndërhyzë dhe tja litja, pa që e përmendo, dhe më thonë, i kujtë ka qenë interesi që të kryuet një gjendje tilë, Jo, nuk ka qenë interes me kryu gjendje kaotike dhe me kryu gjendje jo normale, gjendje të pakanshme edhe për veterant, po ka qenë interesi që të futët si veteranë edhe ajë që nuk ka qenë me armë kra. Këtu, këtu për shemë, në dërhyrjet unë për janë politike për shkak se na komisioni qeveritarë kemi qenë në nëdheqën e kryeministrit, niko ka qenë thaci, pastaj ka qenë Isa Mustafa, Kanë ardhë kanë majtë mledhje me neve bashkë, ka ardhë dhe Rashi që ka majtë mledhje me neve bashkë, edhe ka diskutu për u që ka në dhaj. A ka posë interesin për vota, për shambull të opozita atëhesh me vetë vendosje, vazhdimisht ka thonë që është rritë numrin në njërë që me, me përfitun vot? Nuk e di, në është ta diku i ka shku në favor, për po, unë më për veti me si shkam qenë konkurent në vota që kom logaritë atë punë, Po, unë është që ka mendoj për vete si komandant i zonës operativet për shtrikut, po thamë si komandant se nuk e kam të airin, Zavend këm qenë. Unë mendoj që akoma dhe një 170 njërë zha ma shumë kanë metë që u kanë dashë në bëhon. Por në u kanë dërprej, në u kanë dërprej puna si komision qeveritar me 30 janar 2017. Dhe mona nuk kemi pas punë veç kur është filluën me gjukatën, gjukata për krimet rona quët, edhe aty në kanë majtë një tri vjetë dërin katër me seancat një pasnishme me kovite. Ta shë shtu në rizikim, a keni to... marrë rëndë ndë një ftesë po, ose dishka për po, gjikotës? Po, po, po. Se, se i komentë një e... fotkin që pas i dëllit pa fajshëm, pas taj së rrish gjikota e të fajnë në rizikim? Së shtu në pa fajshëm se nuk kemi nisë pe i konde që kemë bëfaje. Aty akuza ka qenë të i kalim dhe tyre, edhe dyshim për shumësine veteranëve. Kënë në lumtu veteran të pej prokurorive të retheve, gjdo qytet, Prizreni, Peja, Gjakova, Prishtina, gjitha qendrat, kanë lypë veteran me gjetë të rashëm që shi kanë qujta ta, shumë përstërsisht është një thonë, i kanë fyë veteran. Asë një nuk o gjetë për pos një shukofleta jota që aty e ka bë kopje fals i Gjakovës. Nuk e di ku shumë e emën, nuk kanë gjetë dhe më dhënë. Gjetur aty në konë gjerë, au konë shumë interesant që pë 19.500 i kanë do si jo veteran, me që që qënin atat rrashëm. E në qatë pjesë që në ndomjeve, ka pas komandant kompanije, ka pas njëri të agosën pa kom, ka pas dëshmorë, ka pas... Posë... Interesant të kona jo, pa kurfar verifikimi. Kujna i ka vytë kjo? Vështë që tu du me dalja dhe po e përfundoj këtë, se odiseja gjatë, o okay? kjo? Okay. I ka vytë dikuj që me arsytu e marrën e gjitha aplikacionët, sot gjitha aplikacionët mund të ketë edhe haga, mund t'i ketë edhe Serbia, edhe vetë me dore në vetë ushtarje ka shkru, jem kyç, kaç, kaç, këtë, këtë njësi, si, për i kësaj datë, dhe i këtë datë, edhe në fund i shkru në shdo aplikacioni, për të dhonat e mija, di që jem përgjes, edhe ka përgjesin personale. Qka na ka mujtë dhe dhe, me pas bone padresi, me pas mor para, me pas fut me rushvet, me pas fut vlaun, dojen, gruën, nonën, tezën, ka mujtë me nga gjyku as gjësë ka gjithë. Edhe tash kjo këthimi për dytën herë, kjo për kushton edhe shtetit, po pra ka qëllimin politikë më rapa, që derisa sa janë ata në hakë, dhe deri nuk meran vesh me verion, dhe marveshen përfundimtare me Sërbin, që përdojnë duket më pajtu edhe pa njoje, në jeve me na majtë lidhë, të shëllur luajtë liria leprave, edhe dhe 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 Petkovica, Petrov Petrovic, mm -hmm. një gjukat që ka qenë kryet panelit gjukatës së preme, e ka rikëthy London, mu më kisha arë fëtesa para dy dite, sot bile e mora, nuk e kom dite këshin marë fëmite kojshivë, e të bënë men sa seriozë është aja, thyr të thyrë në gjukatë, për se onësën më... e portë, për se onësën du të me qenën me 16 dhe torë. Uh, në deklarate këmë lidzut ju jenë, uh, kërë thonë që nëse janë 19.500 në veteranë të rajshëm, mund të cej për jurës fshet. A kjo thonë shtë? shumë e vërtetë që ata veti argumentuën gjatë se onë, sa vëse dullën nga që ata që pjesë që janë hullë, dullën ma shumë se gjysa që u verifikojshin vetë veti ju, edhe shkoj këtë procedura dhe procesi dhe në fund. Që ata dilëshin që janë ushtarë, që kanë luftu një vitë, dë vitë, një vitë e gjysë, të plagosu, dëshmorë, ishë prove e qarta, ja. Oshë bu shumë edhe për që ës uh, është dërzuar në uh, të penal të PSD-s lidhur me faktin që ai e ka statusin e veteranit. Ai e ka statusin e veteranit, se di kët pun se un kam qenë komision çeveritar. Kjo është bënë me kërkesën e Adem Demaçit. Ai ka qenë zyre të Ademit, a ka qenë përkthyes, a ka qenë sekretar, a ka qenë njëri i mërim apo i thym, duke i hybë vlerësime, ka bo punën për u qëken edhe deri sa ka bo punën për UQK në është kejtë okej okay edhe i takon së që i ka takut gjithë tjerve, sepse ka qenë, i ka në në këta qenë konë burgosët të UQK-së të internuar. Edhe kymë një farë mënyrë ka qenë internuar. Një gjo nuk pajtojë me kryeministin Kurti, pse ka pranuan dërzimin. Kër e din që duesh të kapësh, ose vepro dhe në vdekje, e UQK-ë, Ose dilë në malë të shokët atje dhe nëse të vrajnë, të vrajnë me plumë. Jo në atë njërë që është marë, që është poshtëruë, që është në bajtë, që është tjerë të një u favorizu me deklerata, me ato, me këto. Nuk i kisha hinja të në detale, për nuk jam kur të akort me atë pse u dërzu. Edhe une, për para kisha bo vetë vrasje, edhe shumë ushtarë, të mi kanë pasën plumin e fundit e kanë rujtë, që të vritëm nëse bindur të anë mikët. Ose i ka lona manet shokët, shokët, aman në se me e tem, që duhet më moran miko vram. E, të që që Këtu nuk e shof nuk e shof në pjedestalin që duhet ta shof një kërë ministrë. Vesh për këta. Te që që e ja, rastit ju i të gjykimi e kemi për shambu lashtuetimi në pushtetit që nuk i fut edhe veteran të rritja pagës minimale. Do të të ministri, ministri financa vë arsuetojnë që duhet tjetë një epilegë epileg në vendim gjyqësor në rastin e veteranve, e pastaj të ketë një hap të tillë do të thotë që më poshtë shumë kritika që veteranët nuk janë futur në rritjen e pagës minimale. Do ta them më sa pak shifër ironi. Dhe të përfundojnë epilogjet për me ditë sa janë realisht veteranët, nuk e di a jesin 10% a 5%. Është nis, nis, është nis proces qa që i ku klavitur, qa që i vështirë. Unë që e më konë dhe kom pasë përgjësi morale, dhe kom hy kësaj, me qëllim që mësë me metën pa tarda, mësë me metën pa bukë koje, se, sepse u, u vetë vëra në dikun rrëth 51 veteran kanë bo vetë vërasje të varur në konope me plum, edhe u hy këtë proces në vitin 2012, 2013 14 që me vullnet e ku morë se 15 vite pa tardra një luftetar, familja, i shkonë dam, e ka hu punën, ka qenë jashtë të punu, ka qenë bizneset ndryshme, shdo gjënë ka humbë. Edhe tani për humbë edhe mundësine jeteses, im konë shumë i knaqën që ata ta keni pagë. Kjo pagë që është bo, edhe kjo është bo pak me ilin nga qeveria të herë, se akuma pa u përfundu numri krejtë, kanë fillu pagesat. Edhe tani mosën i nalë, poplesi si të si gatrohen me ato, doaj se po japin dishka për dinë është, është këndasht të bëhet një farë më pak verifikim për që është historike, kër ishtë kryjë verifikimi, tani mi fut, apo mësë mi fut pagesa, edhe jo milion me pagesa sociale, 170 era, është turp mi përmen, se veç një orë në vitë frontit, kërkush nuk ishtë pranu për atë shumë parave me ne, veç një orë. Ata që se bojnë men kur që se, se kanë përjetu një orë në vitë frontit, asë një në dimnit në carë për jashta, a i këto para për morën shumë, e këtë për morën, pëse kanë luftua mërcenarë, kanë qenë, asë kanë qenë, me mërcenarë nuk shlirot vendi, a kemë pas mërcenarë të farkut, ata e në konë të paguën për e bukoshit, nuk e në kënë shumë i së pak i së në kanë bo pëngjes në në kënë vullnetarë, ata e në mërcenarë, dy palë kënë luftu kënë anë mikut, Ata kanë luftu me uniform tonën, nën në komandën tonë. E kjo që është e keni fjallim për statuset që janë publiku Ministrit Finansat, apo ja? Po, shumë këtë qaj Ministri Finansat nuk e dija ndë gjënë gojën e vetë, me kokë, me veshtë vetë, kur fletë, kur thotë, më mirë u konë atë këshumë pagu 20.000 20 zëtë një mercenar, ta këshin shliru Kosovën, nuk e dishë, a jemi vedishëm që zdinë që kanë lufta, po se zdinë që ka është shumë këtë a nuk e bën men që farën ka ndohën në Ukrajin. Kajtë Evropa, Amerika, kajtë bota e në ngritën me ndimu, me arme, me ushtare, me gjitha ato, sa vështirë është lufta, ku që ka ndimu u që këtë? Po të ishte konu që këja 15.000 që ka mujtë mi mund 180.000 armicë, unë kështë a thonë supermena kanë qenë kretë. Supermena, së s'jenë soazat e normalisë. Ne emikon asë sa emikon, edhe asë nuk pjellën, asë nuk shtohën, për kundë razi po vdesin. Gjdo vit ka vdekje, dhe ta është dikun rrëth 15% e veteranve ju ka shu i jeta, ose për i plagëve, ose për i vujtje. Jeni shumit se më në përtrajtime psikologjike, për psikologët të jetu psikolog me, me tramadola, me qëtsime, me... Qëtësime, me E kam edhe një pytjet fundit, përveç zëtit Murati që është kritiku për këto postime, jënë edhe deklaratat e vjetra nga Ministre e Jashtme, Donika një gërvala e cila me një mënyrë thot që do të mund të dërzën të dosje në gjykatën speciale, nëse i kërkuhet për... Aja ka pëhu që edhe ka dërzu dosje, jo do të mund të dërzën, aja ka pëhu edhe që ka dërzu, është e dhimshme, se unë me Jusuf Gërvala, me Kadri Zekën, jemi asaj gjeneratet të vëprimtarisi legale, Një qënë herë kësha vdek për Jusufin e për Kadrion. Një vajzë e me dalën, për si duket ka genetika anonës, e nona për më duket është dikun Macedona, Slava Macedona, nuk di që është, Suzona, s'ka, ska lërgjika e punë me me nuk jetë për ta, edhe pësa është ashtu së është e bia Jusufit, për tërgoj e, akuza për luftetarët të liris, hagë, është shumë e ullët, shumë e Tjetra është shumë e kje që kura jo e përdojë vetën si zëvenc kërë edhe në arenën ndërkomtare, në OKB, në për takimet ndryshme, ndërkomtare dhe kur e quen terroriste u që kërën, dhe kur e quen Kosovën 20 vjetë të lheqërën nga terroriste, nga të korruptuarit, nga kriminellit, nga kjo kjone. Kjo nuk i bandirë në radhë para saj, nuk në bandirë neve, për nuk i banë ndera asë kurtit, asë qeverisë kurtit, që asë njëherë nuk kanë dërmorë asë një gjënë për këta që pi përmeni ju, e unë që pi përmeni, ndoshta shta pa drejtsistë për përma impononi, u kanë dash të i largoj, të bidi kanë tjetër, aty du të ketë njërës kredibil, me moral të lartë, me dinitet të lartë, jo e këmë fitu unë e qeverin me 51% edhe bajt qëfar du unë edhe si du unë. Ta shë du të shofim kur pëvinë gjonat që si ti nëmëroj kokër më sa është e zoshme Udheqja, letë është jeshtë në opozitë, edhe të është keqë për udheqjen, po kur jenë në udheqje, edhe akuma flasin keqë për opozitën. Nuk është vetëm Donika, nuk është vetëm e, Ky Murati, nuk jenë, është, është e keqja e madhe ka fillu për uqëkën, në filet e uqëkës, jenë organizuar komitete nga LDK-a, të udheqja nga e qerem kryeziu, për grumullimin e provave të supozuara se do të bojnë krime u që ke, dhe ato provat i dërzojnë të Serbia të herë kanë menu, ma vonë në në mikë në uleks, pra dhe në Serbi pëse jo. Dhe kështu që ala nuk kemi në akuza me, me me cindra shtepi, e ndjegen rrëth-rrëth 200.000 shtepive, nuk kemi akuzë që ka bo kërkush për djegje që ka bo ushtria serbe, kemi në për familje dhe 20 antarën familje të vëramë, nuk kanë ngritë akuzë për kriminele të sërbë, kemë bi 400 masakra, edhe akuzat jenë bledh, apo jenë kryu, jenë konstruktu për uqëken. Të tilë ki edhe tjerë që jenë jashtë të qeverisë edhe jashtë Kosovës, këmë më ledzhu një akuzë të Ibrahim Kelmendit, gjatë të dy faqe, kundër kreut të uqëkes që jenë sot atje. Nuk e ka për të fituaj diçka, asë nuk e ka për të fitu e drejta. E ka u rejtjen nga patologjia tina, kur u që nuk është mbajt më në në këthjetrat e lëpëkës, ka dalen si luftitar, si u dheqje, si, edhe jashtë kontrolit të LPK-së, s'ka pas fuqi LPK-a të drejton, edhe pse ka lindë nga LPK-a u që ka, ka lindë në Prishtinë, në shpinë e Fatmir brajshorit në natë të tretën, e është lindu që këja në gallë për këja, mirë për një pjesë e atyne që s'kan mujt ta amorin vetë lavdi në u që kësë, dhe, dhe të barazohen me luftartë u që kësë, më dhe u që, ata kanë dalë kundër sojë dhe kanë bo shpifje, kanë bo denoncime dhe sa punë kanë dashtë një bo denoncim një një akuze me gjazët e dy faqe, gjazët e kësër faqe. Dhe të jalet jajt, falëndëreshëm për tuon. Falëndëreshëm për tuon është këna sija ime, falën